Të emisioneve, se zakonisht jena mësu me qenë në emisione tu përlo me një tjetër. Jo, domosdoshmërisht, po me fokus në pikat të cilat jeni edhe në krye të tyre, sidomos tani me titullin e ri të deputetit, të cilin po besoj do ta çosh deri në fund edhe me plot krenari. Këto, të paktën, nuk e dyshojmë prej energjisë që kemi po prej teje deri tash. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Jo, do të mundohna deri në fund me qenë qaj i njëjti, me qatë energjinë e njëjtë, edhe tash na takon neve rinis me qenë ma energjik edhe ma entuziast edhe me pru një frymë të re edhe në Kuvendin e Kosovës edhe në politikë bërje. E vërtet, unë po i thaja shikuesve që thash po, Parisi është në mesin e atyre deputetëve që në fakt dje pati disa mungesa, por jeni në mesin e atyre deputetëve që po shkoni për herë të gjashtë e të shtatë për të konstituar Kuvendin dhe unë s'do të ndalem te kjo pjesa tjetër, sepse me kolegët nga departamenti tjetër mund t'i diskutoni, po një kalkulim i shqiptarëve është bërë gjatë atyre ditëve për punën e mëditjes. Pa, ka ndalë shumë, Paris. E keni mendu këta? Është Më thoni, i bie diku 1400 vetëm për këto 6-7 seanca që i keni mbajt. 200? Jo, për arsye që për arsye me sa e di ligjin. Apo prej momentit betimit? Studime. Jo prej momentit të betimit, mirë po më ditët nuk.